këtë fundjav, moti acart e ka quar Ministreshën e Energji Infrastrukturës Belinda Balluku për relaks dimror në vilën e saj në Dartë të Korçës. Prej andej ka dal 3 minuta në mes të një rrugë në mbrëmje për të bërë show me video mesazh mediatik se gjoja është në krye të detyrës, shoqëruar me apelin drejtuar shqiptarve për kursimin e energjisë elektrike. Ajo tha, do të kemi temperatura të ulta që do të krijojnë probleme. Po harxojmë 14.000 megawatt për orë në ditë, por kjo shifër mund shkoj 24.000 megawatt për orë kërkes ditore, prandaj kërkoj të mos e shpërdorojmë energjinë sepse është situatë e jashtëzakonshme. Ministria është pyetur nëse shqiptarët duhet të ngrohen apo jo në këtë dimër, sidomos në këto ditë që po vazhdojnë të jenë me ulje temperaturash minus disa grad, ku rekord janë zonat Shkodër, Lezhë, Kukës, Dibër, Gjirokastër e Korçë. Energjia është burimi kryesor energjetik për ngrohje në Shqipëri. Jo se mira familje shqiptare me të ardhurat pakta duan të harxojnë e paguajnë, por sepse çmimi i druve të zjarrit e gazit janë dyfishuar këtë vit, edhe pse ministresha e cilson të ftohtin e këtyre ditve si situatë jashtëzakonshme për kursimin e energjisë, nuk i kërkon llogari vetes dhe kryeministrit se përse ka lejuar oligarkët e importit të gazit dhe koncesionarët e pyjeve që të rrisin çmimet. Nuk e dim se sa energji harxojnë për ngrohje Babloku, Balluku, ministrat dhe deputetët Sheik, dhe nëse i blejnë vet apo u sjellin drut për oxhaqet e sarajeve, vilave, apartamente, suitave që kanë në zonat malore në Bregdet dhe Tiranë. Por duhet të din se në Dibër e Kukës, 1 metër kub dru zjarri ka shkuar 65 deri 75.000 lek, në Shkodër 65.000 lek, në Gjirokastër 50.000 lek, ndërsa në Korçë 55.000 lek, që do të thotë se janë sa 25% e pagës minimale, sa një ndim ekonomike e sa 20-50% e deri në një pension pleqërie. Ministresha e cila nga vila e saj me oxhak në Dardh u bëri 3 minuta video apel shqiptarve për të kursyer energjinë, duhet a di se edhe populli ka ftohtësi ajo, ka njerëz të sëmur kronike me COVID-19, të moshuar e fëmijë që duan ngrohje në këto ditë acari. Mirë po luksi i bën ministrat që i këtë rilindjes të mendojnë se edhe shqiptarët jetojnë si ata mes miliardave. Bollëkut dhe shërbëtorve, madje edhe me ajër kondicionimi special në makina luksoze që për një udhëtim harxojnë aq sa energji e gaz harxon një familje e varfër në 2 muaj. Nëse Balluku me vile disa apartamente në Londër dhe Greqi, nuk e ka lexuar akoma raportin e Instat, po ja kujtojmë se janë afro 300.000 familje që energjinë e kursejnë nga varfëria ekstreme, janë 110.000 banorë në zonat rurale pa energji elektrike prej dëborës, mungesës e infrastrukturës dhe voltazhit të dobët. Madje këtë fundjav të acartë që ministresha dhe kolegët e saj u relaksuan në vila malore apo në vilat e blera të resortet bregdetare të oligarkëve, qeveria mbylli shkollat sepse nuk u ka siguruar ngrohje as me energji dhe as me drue gaz. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.